Partia opozitare VMRO-DPMN hedh dyshime se nesër do të mbahet seancë qeveritare, ku ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani do të nënshkruaj protokollin për mbajtjen e seancës së dytë qeveritare mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, me çka do të aprovojnë propozimin francez për heqjen e vetos bulgare. Këtë e tha kreu i VMRO-DPMN-s Hristian Mickovski, i cili bëri thirrje që përfaqësuesit qeveritar të dëgjojnë zërin e popullit, që thonë jo për propozimin francez. Mickovski tha se nuk ka asgjë kundër që Shqipëria të filloj bisedimet për antarësim në Bashkimin Evropian. Atë që unë e kam si informacion nëse gjatë ditës së nesërme në seancën qeveritare, Bujar Osmani do të nënshkruaj formalisht protokollin për seancën e dytë ndërqeveritare mes qeverive të Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe me këtë praktikisht qeveria do të pajtohet me proces verbalin e parë ndërqeveritar dhe më tej kur të krijojnë kushtet do të pranoj kornizën negociuese në të cilën janë të përfshira historia, arsimi dhe kultura. Pres që së paku të rimendohen deri nesër dhe të dëgjojnë zërin e këtyre njerëzve që thonë jo asaj që i bëjnë identitetin Maqedonas, ka deklaruar Hristian Mickovski, kryetari i VMRO-s. LSDM ka akuzuar liderin e VMRO-DPMN-s Hristian Mickovski bashkë me atë të Levicës Dimitar Apasiev, se të dy janë në koalicion dhe po punojnë kundër antarësimit në BE. Deputeti social-demokrat Darko Kaevski theksoi se nuk është hera e parë që këto dy parti përpiqen të shkaktojnë tensione në shtet. Hristian Mickovski dhe Dimitar Apasiev janë personazhet kryesor të koalicionit anti-NATO dhe anti-BE. Apasiev thot atë që mendon Mickovski. Apasiev bën atë që urdhëron Mickovski. Mickovski dhe instalacioni pro-rus Apasiev së bashku përhapin histerin përmes lajmeve të rreme dhe fyerjeve, por kjo nuk është hera e parë që VMRO-DPMN dhe e Majta tentojnë të krijojnë tensione së bashku. Publiku ende i mban mend gënjeshtrat e VMRO-DPMN dhe të Majtës për kantonizmin, federalizmin, kampet e emigrantëve, se me marrëveshjen e prespës identiteti u shit për bullgarizim, tha Darko Kaevski, deputeti LSDM-s.